Nga ulja e gjobave, te krijimi avokatit të bizneseve, paralajmërimi për kontroll, e deri tek penalizimi të tatimorve për ndryshkimet gabuara. Forumi i shoqatave të bizneseve ka bërë publike kërkesat që ka dërguar Ministrisë së Financave në kuadrin e përmirësimit të klimës së sipërmarrjes. Kreu i Business Albania, Luan Bregasi, kërkoi nga qeveria konsultimin me biznesin të çdo vendimi që prek interesat e tij. Ai kërkoi që gjobat për biznesin e vogël të aplikohen në disa faza. Biznesi ka shumë probleme, ka shumë shqetësime, kemi vështirësime administratën tatimore dhe doganore, disa sektor punojnë mirë, disa nuk punojnë mirë, ka një burokraci tikun në doganën, tatime, dhe nuk e se situata është, do më thënë, rozë. Lidhur me rreth 50.000 gjobat vendosur së fundmi nga sistemi elektronik i tatimeve, kreu i dhomës së tregtis Nikolin Jaka, tha se një pjesë e tyre janë të gabuara dhe se po negociohet me administratën tatimore për rishikimin e tyre. Është vërtet që ka pas gabime të tilla. Ne kemi komunikuar me administratën tatimore dhe janë në korrigjim e sipër. Pra janë gjoba të vëna nga sistemi, sepse ne në Shqipëri vazhdojmë akoma të kemi një varësi të çuditshme nga sistemet, por që reagimi ka qenë pozitiv për të riparuar dhe rregulluar gabimet e sistemit.